të jetosh i pasur nuk është pasuri. Të jetosh komod nuk është harmoni. Pasuri është që të mundesh të shikosh në sy një krijes të Zotit që e ke karshi. Është grua e gjithanshme, mirë po pasionin e saj të veçantë e ka për letërsinë, të cilës i kushtua për një periudhë të gjatë kohore, i Gëballe e cilësohet si një ndër gratë më të fuqishme në vend. Unë mas shumë të jam e një pjesë e shoqërisë ku mas shumë të veprimtaritë mia janë në fushën e edukimit, arsimimit, humanizmit dhe të mbrojtjen e drejtave të grave. Prandaj këtu jam më shumë e fokusume përveç shkollimit tim që e kam në kryer në dy degë në letërsi shqipe dhe letërsi krahasimtare në Universitetin e Prishtinës. Gjithashtu kam edhe një master në psikologji dhe të gjitha këto studimet e mia i kam gërshetu për të mundur për të arritë disi si të ngris kodin në shoqërinë tonë demokratike, në një shoqëri shumë të re, e cila ka nevojë për një avancim më të bukur që të aderojmë në Bashkimin Evropian, sepse kërkohet vlera. Në çdo vend ku duhet shkojmë, kërkohet vlera. Prandaj unë nuk vrapoj pas suksesit, që të krijoj suksese e të mos shikoj se çfarë kanë në veti ato sukseset. Mos të mesim me ato kulturat patriarkale, me ato dogmat fetare të cilat njerëjun vetëm e kufizojnë edhe nuk arrin për me realizu veten si njerin individ, si shoqëri e të tjera. Prandaj jeta ime për shkak bindjes time fetare, ka qenë një peripeci shumë e madhe, ka pas shumë sfida, gjerisa me të vërtet tani jam shumë e lumtur. Sfida të zonja e Gëballe nuk ishe as njëherë të vështira. Po, unë sfidat nuk i shohash të vështira, nuk e di pse, ndoshta dhimbja mua më kalit, edhe më vetëdijson, por edhe më këshillon, sepse normal, ne njerëzit nuk jemi të përsosur, po gjithmonë shkojmë ka përsosmëria. E kur e kam pa vetën të rrëzuar për toke, kam thënë, turp të kesh i Gëballe, ngritu se nuk të takon ty kjo gjendje. Edhe i kam dhënë vetit motiv, edhe e kam kalit vetin, por edhe nuk e kam lëmuar vetin. Po e kam kritikuar, pasi jemi te poezia dhe te sfidat, un kam arrit për këtyre peripecive, sfidave që kam pas në jetë, por nuk kam di dhimbje aq të madhe, sepse e kam ditë që çdo gjë që e flas, që e them, un kam nejt pas asaj. Shkollimi ka qenë shumë i vështirë për të, mirë po mbi të gjitha i ja doli. Normal, unë jam e gjeneratës 67, para disa vite 55 vjeti kam mbushur dhe kam jetuar në kohrat komuniste. Unë kam qenë e para femër në trojet shqiptare, vajzë re që e kam vënë mbulesën. Gjithashtu jam e para vajzë, gruan në realitet pastaj, që e kam marrë edhe veturën, patent shoferin. Pastaj jam edhe e para medresante që pas luftës dytë botërore jam diplomu në medresën Alaudin, kanë qenë e tërë generata jonë, kanë qenë pra meshkuj vetëm unë e femër. Kështu që kjo e para më ka dhënë mu shumë edhe lëndime, edhe hidrime, po edhe më ka dhënë shumë përparësi, sepse më ka forcuar në këtë mënyrë tuk e i pas këto probleme jetësore. Normal, unë shamin e kam vendos jo që ta kem profesion të jem hoxhanesh apo teologe, po shamin e kam vendos për shkak se kam ledzu në kohën time si vajzë, vlaun e kam pas, do me thonë, Al-Azhar ka kry fakultetin e shkencave islame, e vuna shamin, mirë po, me njëherë filluan ato problemet, shkova, isha vukovac atër ishe me të gjitha peshe,
edhe shkova në shkollën e mesme për të regjistru për teknike arkitekturët. Gjithmonë e kam pas dëshirë arkitekturën. Mirpo më tha drejtori, tha jo, tha oj vajsta, çka ke vu këtë shamin? Shko thot atje në Arabi, atje është vendi jot. Këtu nuk ka, na jemi shtet komunist, nuk ka shkollim për ty në këtë mënyrë. Mirpo atëherë askush më ndalën të gjitha rrugët e shkollimit, u detyrova me shkun Sarajev, pastaj u detyrova me marr këtu me dresën Alaudin, një profesion që nuk e doja, nuk doja ta kem profesion, po e tjetë bindje ime fetare. Ajo madje thot se e drejta e bartjes së shamis është shumë personale. Po është e drejt e çdo kujt me mbajt, mirë po nuk duhet me radikalizu. Prandaj duhet me pas një formë, nëse nxënësit e shkollave fillore, edhe është më mirë është me pas uniformën, sepse kur është nxënësi i asaj shkolle, nuk mund të hyjë në shkollë, në oborin e shkollës, çdo i pa edukum ose në doni rrezik. Prandaj në atë uniformën shkollore të jepet edhe një shtesë, një mbulesë vogël, moderne, ti përshtatet me ngjyrë. Ky është mendimi im. E jo për shembull, un kam pas raste kur vajza 12 vjeçare është veshur me të zeza, me mbulesë. Kjo është me vërtet provokative. Është provokative, është e drejta jote që ta vendosësh shamin kur të duash. Mirë po, mos e provokoni një shtet demokratik. Për kundër të gjitha, Zonja Iqbale vazhdon të jetë shumë e angazhuar me shumë punë, të cilat e bëjnë atë të jetë një grua shembull.